Foto Kombosturo, fshati italian ku nuk flitet italisht. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Me nafkën Provansa e vogël, San Stoluzio de Kombosturo është një fshat i izoluar pothuajse në gjithçka. Shtrirë pran kufirit midis rajonit të Piemontit në Itali dhe Francës, vizitorët ose duhet të fluturojnë drejt Torinos e më pas t'i hipin trenit apo autobusit, ose të udhëtojnë drejt jugut nga Provansa për të shkuar atje. Vizitorëve u falet nëse vrasin mendjen nëse janë në vendin e duhur, sidomos kur vendasit ju thonë miru pafshim me një fjalë të padëgjuar për ta, arvejre në vend të arrivederci. Gjua zyrtare e Kombosturos është provençale, një dialekt i vjetër mesjetar neolatin i Oksitanes, gjuhës që flitet në rajonin e Oksitanis në Francë. Në fshat jetojnë vetëm rreth 30 njerëz dhe jeta nuk është e lehtë. Kombosturo përbëhet kryesisht nga familje barinsh që shpesh i shohin bagëtit në nsulmet e ujqve që enden andej. Elektriciteti shpesh ikën për javë të tëra gjatë dimrit, ndërsa lidhja e internetit është minimale. Por lëndinat malore të fshatit dhe fushat e purpurta me lule livando janë ideale për vizitor që kërkojnë të stakohen nga e përditshmja, ashtu si që është edhe pamja mahnitse nga majat e Alpeve që zbret poshtë në cotet dhazur. Harojini baret, supermarketet dhe restorantet, jeta sociale kufizohet me ndonjë event folklorike që zhvillohet në fshat, ose kur dalin për mbledhje kërpudhash fundjavave. Stil jetese pa ritëm. Vendasit kanë përpërqafuar një stil jetese të thjeshtë, me ritëm të ngadalt, në harmoni me natyrën. Nuk kemi televizor. Nuk janë ndjen mungesën asaj që nuk e ke, në radhë të parë. Kur na ikin dritat për 15 ditë rresht nuk ka arsye paniku, nxjerrim llampat me vaj të gjyshërve, thot për CNN Travel Baresha vendase Agnes Guron, 25 vjeç. Unë jam mësuar me zgjimin që pak dhirë për të kujdesur për dhenë. Punoj 365 ditë në vit, zero pushime. Nuk njoh krishtlindje apo viti i ri, sepse kopeja do ushim me kujdes edhe gjatë festave. Është jetë me sakrifica, por kur sheh ardhjen në jetë të një qengji ja bën halal. Garone drejton La Meiro di Choco, një fermë e vjetër që është i vetmi hotel në Kombosturo. Bujtësit aty flenë në kabina tradicionale druri, shiojnë prodhime të freskëta nga frutoria dhe kanë mundësin të blejnë lesh nga më i miri nga një ras de leje indigjene italiane të quajtur sambucana, të njohur edhe si demontina. Ndërsa shumë nga të rinjtë kanë ikur në kërkim të një të ardhmeje më të mirë gjetë shumë vite më parë, Garone dhe vëllezërit e saj vendosën të qëndronin e të punonin tokën e të parve. Nëna e tyre rrit kanabis e bim të tjera për qëllime mjekësore dhe bën shurupe të ndryshëm. 1.3. Prevnez. Rilindja kulturore. Vizitorët janë të mirë pritur, duam që njerëzit të zbulojnë botën tonë, nuk duam të harohemi dhe kemi shumë trashëgimi për të ofruar, thot Garone. Ajo konsideron si gjuhën e nënës provençalen, që shpesh shihet si një përzierje mes frëngjishtes e italishtes. Shpjegon që të qenit pjesë e një komuniteti gjuhësor e sociokulturor që daton shekuj prapa i jep një ndjesi të fortë identiteti e përkatësie territoriale. Zona e Piemonit ku gjendet Kombosturo i ka kaluar herë Italisë e herë Francës në histori, çka shpjegon sepse vendasit si Garone nuk ndjen as italian as francez, por thjesht provençal. Lagja kryesore, që përbëhet nga vetëm 8 kasolle druri piktoreske e me një kishës të vjetër me mure me afreske, është themeluar më 1018 nga murgjit francez që hapën tokë buke. Ndonë se Kombosturo lulëzoi për shumë vjetë, gjërat nisën të ndryshonin në vitet 1400 kur dimrat e ashpër bën që shumë familje të zhvendoseshin në Provansë për pjesën më të madhe të vitit e të ktheheshin vetëm gjatë verës. Popullësia e fshatit është kurur gjatë viteve, por Kombosturo pati një farë rilindje në vitet 1950 kur gjyshi i Garones, Sergio Arneodo, u bë mësuesi i fshatit. Pasi studioj gjuhën e lash vendase, a i ndimoj në rigjallërimin e rënjëve linguistike dhe tërheqen folkloristike të gjuhës provençale, duke i dhenë komunitetit shtysën e shumë nevojitur. Fal fushatave për ndërgjegjësim nga komuniteti lokal, Italia e njohu zyrtarisht ekzistencën e minoritetit Oksiton më 1999 dhe Provençalia tani mbrohet me ligjë. Megjithatë, ajo mbetet gjuhë në rrezik shtukje dhe u fut në Atlasin e Gjuhëve të Botës në rrezik nga UNESCO më 2010.
Kjo është ndër luginat e pakta në botë ku gjua jon ka mbjetuar, thot David Arnoedo, drejtori I Muzeut Etnografik të Kumbosturos. Ai është djali I Sergio Arnoedos dhe Daja I Garones. Në të kaluarën ishte gjuhë lirike, letrare, e folur nga artist e ndacak, që më pas kaloi në hares, por falë për pjekjeve të timeti të rinjë rizbuluan trashëgimin e të parve të tyre dhe shumë vendosën të qëndronin. Trashëgimi e pasur. Shtrikat e shamanët luajnë rol të madh në botën provençale, ashtu si dhe ushimi I shkëlqyer alpin, dhe pa diskutim që ka pakës atmosferë magjike në Kombosturo. Në fakt, legjenda thotë që një numri vendasish ju dha dhuntia e shërimit të kockave të thyera dhe e kyçeve të ndrydhur. Disa besojnë edhe se pyjet banohen nga zana e faunë të quajtur Sarvan, që thuhet se jo vetëm ju mësuan vendasve si të bëjnë gjalpin dhe djathërat toma e Castelmagno, por edhe ju bënin rengje fermerve duke ju vjedhur qumështin e freskët dhe trastat me ara. Çdo vit, Kombosturo mban botën dhe saber, ose kafshatën e dituris, një panaj rushimi që ofron specialitetet alpine me origjin provençale. Kuzhina lokale përfshin lamato, që bëhet me oriz, erza e presh, si dhe patatet të tymosura që bëhen në vatër si pas një rituali të lashtë. Aioli, një salcë mesdhetare me bazë hudhre, është popullore si garnitur për pjatat klasike. Danderoli, makarona shtëpie me pana e ara, janë një tjetër pjatë që dallon nga të tjera.